mbështetjet e Kronikës. Kështu që kuptohet, të lutem, këtë vendosmërinë dhe këtë këmbgulljen kokdërllëkun ton që të kishim transmetim të drejtë për drejtë sot. Dhe faleminderit që je me mua. Mirë se gjeta. Atëre, për në momentin që kalon tronditja e parë televizive, një moment cilido qoftë ai në botë, një moment tronditës, në atë sekond fillojnë gradualisht të mbushet ngjarja me informacione që vijnë nga burime nga më të ndryshmet. Për ty, cila është pjesa më e dyshimt deri tani në gjithë këtë ngjarje? Atë ngjyrë së pari të ndaj mendimin sa i përket, sigurisht sa i përket ngjarjes, është një ngjarje e rëndë e pa precedent. Thënë kjo jo vetëm se është goditur lideri opozitës apo një deputet i kuvendit, por në thelb bëhet fjalë. Okej, qëndrojmë të ritentojmë edhe njerë, naturisht, Klodi ka që një transmitim tjetër televiziv, në televizionin ku ajo punon, shohim nëse rivendoset linja, ja ku është, Klod, ndjes, e mirë kuptojmë gjithë këtë komutim gati-gati të pa kontrolushëm gjithandejnë gjithë televizionet dhe për gjitha shkaqet. Ti po thoje se është një ngjarje e tronditëse dhe e rëndësishme që ndodhë për shkak të goditis që i bëhet një lideri dhe deputetit të opozitës, po? Jo vetëm kjo, po bëhet në mes një proteste paqësore, duhet thënë, sepse protesta e ditës së sotme e kam theksuar edhe më herët në News 24, ishte një protest paqësore dhe që sigurisht ky incident i rënd, patjetër që ka nevojë për një hetim. Për të dalë tek pyetja juaj, cila është pjesa më e dyshimt? Në fakt, pjesa më e dyshimt është një dokument që ka qarkulluar ditën e sotme, një dokument që vetë zoti Muhamet Rumbullaku, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, pranoi që nuk ishte një dokument i dalë nga zyrat e policisë së shtetit, por ishte një dokument i dorëzuar nga familjarët e Gerti Shehut, 31 vjeçarit i cili kreu aktin e rënd. Sipas këtij dokumenti rezulton se 31 vjeçari mund, pra ngrihen dyshime ose pretendohet nga ana e familjarëve se vuan nga probleme apo çrregullime mendore. Nxitimi për ta trajtuar këtë person si një person me çrregullime mendore, sigurisht kjo më lë një shije të hidhur, sepse kjo është një çështje në fakt që u përket autoriteteve, do duhet një grup i specializuar mjekësh, psikiatër apo institutit mjekësisë ligjore për të përcaktuar gjendjen e tij mendore dhe për të parë pavarësisht gjendjes së tij, është një person që e ndërmori këtë veprim thjesht i vetëm apo kishte persona të tjerë të cilët e shtyn drejt këtij akti. Pra parë në këtë kuptim, kjo është e para gjë që më bëri përshtypje dhe që sigurisht e kam ngritur me të madhe faktin që ky dokument nuk ka formën e duhur ligjore, është nxjerrë nga një klinikë private e cila sigurisht nuk mund të nxjerrë dokumenta të tilla pra për të përcaktuar gjendjen mendore apo problematikat e një personi. Është një komision i posaçëm shtetëror që e bën këtë, e në këtë kuptim ka nevojë për hetime. Nisur edhe nga disa fakte të tjera që personi në fjalë, pra 31 vjeçari i cili banonte në zonën e urës së tabakëve, pra shumë afër vendit ku edhe ndodhi ngjarja, kishte renovuar patentën në shkurt të këtij viti, çka do thotë që ai ka depozituar pranë institucioneve shtetërore disa dokumenta të tjera shëndetësore që në fakt ka konfirmuar në anën tjetër se është i shëndetshëm jo vetëm nga ana shëndetësore, por edhe pra jo vetëm nga ana fizike dhe shëndetësore, por edhe nga ana mendore. Pra kjo është pikpyetja e parë në raport me këtë ngjarje. Një tjetër pikpyetje ka të bëjë pikërisht me mënyrën se si ka funksionuar policia e shtetit ditën e sotme, duke qenë se bëhet fjalë për një samit të rëndësishëm, duhet thënë, siç ishte ai Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor në Shqipëri. Policia e shtetit ishte angazhuar e gjitha për mbarvajtjen jo vetëm samitit, por edhe të protestës, dhe ajo çfarë bën në fakt një farë që di është fakti se si ka mundësi që 10 agjent të sektorëve të ndryshme që nga sektori i vrasjeve, i krimeve kundër jetës, sektori i antiterrorit nuk kanë arritur ta shquajnë këtë person i cili ishte shumë pranë një politikani, dhe në fakt aty nuk ishte vetëm zoti Berisha, ishte zoti Meta, por edhe politikanë të tjerë. Dhe imagjinoni për një moment, për shembull, nëse ky person mund të ishte i armatosur apo i pajisur me një thikë, se sa rënd mund të shkonte ngjarja. Pra këto do janë dy momentet më kulminante dhe më thelbësore sa i përket kësaj ngjarje në raport me pikpyetjet e ngritura deri më tani. Klodi, gjatë harkut të ditës, ata që e kanë ndjekur dinamikën e kësaj ngjarje kanë kapur dhe ju ka bërë përshtypje shpejtësia e madhe me të cilin institucione mediatike të lidhura me qeverinë kanë nxjerr
këtë dokument, ashtu si që është ai, i sakt apo i pasakt, ligjor apo jo, i marrë me qëllim, me shkak, apo i futur në mënyrë të rastësishme, të këti djaloshi, 31 vjeçar, i cili ka kryer një akt për mua krejtësisht të dallushëm, të kuptushëm, s'kishte asgjë jo mentale aty. Si me thënë, gjithë ngjarja ndodhi në mënyrë fare të mirë, kronometruar dhe madje me sukses të realizuar, ke shumë të drejtë, përfiturot kishte një bomba aty. Qëfarë do kishte ndodhur? Kjo historia e bërjes së lajmit me një herë dhe reagimit familiar apo e policisë së shtetit ose institucioneve mediatike. Të ngrej një loj pikpytje apo ka një loj naturaliteti aty? Unë habitem se si ju një surprizuar nga kjo.